Do të them që në fillim unë kam qenë kundër kësaj gjykate në këtë formë. Pra që me vite të tëra unë kam thënë se duhet të negociohet, të bëhet një gjykat ku do të gjykoheshin gjitha krimet, jo vetëm krimet e shqiptarëve. Vazhdimisht është arsyetu kjo se ka dështu sistemi ynë gjyqësor, prandaj është dashur të të krijohet një gjykatë e tillë dhe kinse vazhdimisht po përklitet në Serbi, në Bosnjë dhe në Kroaci, i kanë kriju vetë gjykatat speciale dhe prandaj nuk kanë bërë një gjykatë si këtë në Kosovë. Kjo absolutisht nuk është e vërtetë. Spari misioni gjykatave në Serbi, në Bosnjë dhe Kroaci nuk është njëjtë me gjykatën speciale në Kosovë, siç po e quajmë ne kolokvialisht. Për shkak se në Serbi, në Bosnjë dhe në Kroaci gjykojnë krimet e gjitha e gjitha etnive. Madje gjykimet në Serbi janë një farsë e vërtetë. Po të shohim çka është gjyku në Serbi, shohim që asnjë zyrtar i lartë, ushtarak, asnjë zyrtar i lartë, policor, madje nivelit mesme nuk janë gjyku. Në Serbi janë disa raste që janë gjyku për krimet në Kosovë, po janë individ që kanë kryer krime në Kosovë, kanë filluar me krye edhe krime në Serbi dhe kanë filluar me u penguar aty në Serbi. Asnjë zyrtar serb ju nuk e keni që është gjyku në Serbi për krime në Kosovë.